Një grua ka vdekur pasi ka ngrënë çokolata të helmuara që ka marrë si dhuratë për ditëlindjen e saj të 54-të. Linda Civiegas Batista u rrëzua në agoni pasi provojë ëmbëlsirat, teksa doli nga një salon bukurie në Brazil. Familia e saj tha se ajo kishte marrë një numër telefonatash dhe mesazhe shkërcënuese përpara se t'i përgjigjej një telefonate të dyshimt nga një kurier me një paketim dhurate më 20 maj. Në fillim ajo nuk pranoi të hante çokoladë, por pasi ish bashkëshorti i saj i tha me shaka se ishin një dhuratë prej tij, ajo i provoi dhe kjo gjë rezultoi fatale. Motra e saj Lenice tha se sytë e saj u kthyen prapa dhe krahët u tkurrën. Carvalho u dërgua në spital në Rio de Janeiro, ku ndroi jetë më një herë. Familia e saj beson se ajo është helmuar dhe policia ka hapur një hetim për vdekjen e saj. Familia e saj tha se ajo u kishte thënë atyre se kishte frikë se çokoladat mund ta helmonin, pasi mori një sër kërcënimesh anonime në mediat sociale. Ishte gjithçka shumë makabre, shumë e paramenduar, tha motra e saj. Po ashtu motra e të ndjerës shtoi se djali i Carvalhos i kishte provuar çokoladat, por i pështyu duke thënë se kishin shije të keqe. Rezultatet priten brenda një muaji, por ish partneri është i dyshuari kryesor.